Përshëndetje, unë jam Mario. Sot do të bëjmë video në radhës ku unë do të demonstroj një rojitje gjysëm artificiale, në qofë se do të quajmë kështu. Si që shikoni, tek nukleusi vogël me 6 korniza, unë para prakisht njëta kornizën me mbretëleshën dhe vendosën e të për ta, në nukleus për të pasur të veçuar. Edhe tani do t'ju tregoj sepse do t'a bëj një veprim të tillë. Un kam 5 nukleuse të vegjel që i përdor për mbarështimin e mbretëreshave. Edhe i kam konizat të pandurtuara. Tani i kam vendosur në konizat e mëdha dhe i kam vendosur në pushere. Këto janë nukleusa shumë të vegjel, plastik, kurse këto janë nukleusa pak më të mëdhenj për i trulli. Si do të veproj në këtë rast? Në këtë kornizë është mbretëresha, u mundova shumë për të gjetur mbretëreshën sepse kishte krijuar çipuk, koshera kishte krijuar çipuk dhe mbretëresha ka zvogëluar shumë barkun në mënyrë për të qenë aftë për të fluturuar për rojitjen që kishte në plan ta bënte pas disa ditësh. Tani unë po i prish të gjithë çipukët që janë në këtë kornizë. Pasi siguroj mirë që në këtë kornizë nuk ka asnjë çipuk. Sho konfirmoj përsëri praninë e mbretëreshës në këtë kornizë. Nuk e di nëse arrini të shikoni sepse është shumë e vogël. Shikoni në drejtim të gishtit. Mbretëresha është në ngjyrë të zezë, është e zezë në fakt. Edhe barku e ka zvogëluar shumë. Faktikisht edhe këtë kornizën duhet të shkundja për para kosheres dhe mbretëresha duhet të dohynte në koshere së bashku me bletet e tjera, por nuk e bëra një gjë të tillë për një arsye, të cilën unë e thash edhe pak më parë. Mbretëresha ka zvogëluar shumë barkun edhe besoj që ajo që tani është aftë të fluturoj, ndoshta jo shumë, por mund të fluturoj. Kështu që unë nuk rezikova që ta shkund kornizën me mbretëreshën për para kosheres, sepse mund, kishte mundësi që mbretëresha të fluturonte edhe ta humbisja. Kjo është një mbretëresh që këtë vit është viti i tretë i saj, kështu që unë këtë vit do të ndroj, do të vendos këtu në këtë nukleus për pak ditë, për besoj deri në 10 ditë, sa për të ndurtuar dhe pjevë në vezë kornizat e nukleuseve të vegjel. Më pas, kornizat e nukleuseve të vegjel do t'i ndaj në për nukleuse së bashku me nga një çipuk në kë koshirje madhe që unë do t'a që unë, nga çipuku që unë do t'a lenë në koshirën e madhe. I vendose edhe ushqim, sepse duhet të vendosja të mjaltë, por duke qenë se jam në iden e rojitjes, nuk doja të vendosja ushqim, ushqim mjaltë nga korniza. Kështu që do më duhet edhe të ushqej nga pak qëto na. Tani do të shkun kornizat për para kosheres, do të shkun kornizat me blet, të cilat unë që i bukot do t'i prish, sepse nga shkundja mund të ndodhi që larva e mbretëreshës të lëvizi, kështu që do të shkund vetëm kornizat, 4-5 korniza, të cilat, nga të cilat unë nuk do të luaj asnjë që i buk. Kjo është një korniza rëndësore,
kishte vetëm mjalt. Tani çfarë do të ndodhi? Bletet e fushës do të kthehen përsëri në kushërin e madhe, në kushërin lart, kurse bletet e reja do të hyjnë në nukleus. Prisni pak edhe do të shihni se si ato të vrapojnë drejt nukleusit. Tani po shikoj kronizën. Në qoftë se ka çipuk të mirë, nuk do ta shkund. Po, kjo kornizë ka çipuk të mirë dhe unë nuk do ta shkund përpara nukleusit, sepse mund të rrezikoj lëvizjen e larvës së mbretërishës. Kjo është një kornizë që unë vendosa 4-5 ditë më parë në mes të kofsherës me qëllim që mbretëresha ta pilte, por nuk e ka bërë një gjë të tillë. Nga sa pash, në të gjitha kornizat, mbretëresha kishte ulur shumë ritmin e pjelljes, sepse si thash, ajo e ka zvogëluar barkun duke pasur si qëllim vetëm mbrojtjen. Edhe bletët në këtë rast ndodhte edhe që bletët punëtore nuk është se punojnë shumë fort, vetëm presin momentin e rojitjes. Mund të ndodhi që rrinë në kushere kotë dhe presin momentin e rojitjes. Në këtë kornis kishte një qipuk të mirë, por e kontrollojnë që ose larva ka lëvizur. Në që ose ka lëvizur të ta prishë. Shikonim pak se si bletët të gjitha po shkojnë pak nga pak drejt hyrjes së nukleusit. Prisni edhe pak dhe do të shikoni se si ato të gjitha do të dritohen për të hyrë në nukleus. Kam shku ndur 3 apo 4 korniza, nuk e mbaj mend. Do shku ndur edhe 1-2. Tani, si që thash, këtë nukleus, unë do të përdor vetëm për të ndurtuar këto korniza dhe për t'i pjellë mbretëresha, besoj pas 10 ditësh, sa po që buku të jenë drejt ditës së fundit ose para fundit për të dalë, ose 2 ditët e fundit për të dalë, unë do t'i marë kornizat e nukleuseve të vegjel, do t'i vendosë në nukleuse dhe do t'i vendosë në një qibuk se cilës. Kështu që unë do t'i marë 5 mbretëresha nga 5 nukleus të vegjel. Edhe mbretëreshën që ndodhe në nukleusin me 6 korniza këtu, do t'a vrasë. Do vi shumë keqë, por do t'a vrasë, sepse është viti tretë saj, edhe nuk besoj se do ruaj akoma ritmin për të dhënë prodhimin maksimal. Po ta shikoni në hyrjet e nukleusit, tani veprimet po ndodhin shumë shpejt, shumë bletë po vrapojnë drejt hyrjes në nukleusit. Ato e ndjenë edhe aromën e mbretëreshës, po e levis kamën që të shikoni pa po mirë.
Si që shikoni të gjitha për hynë tek nukleusi. Kurse bletët e fushës e sigur që do të kthehen shumica, do të kthehen në kosherën e madhe. Për bletët që për hynë të nukleusi, ato kanë në mendjen e tyre se kur kanë në rojitur, edhe do të fillojnë punën shumë fort për të ndërtuar pitet, fletet e dyllit që unë kam futur në të kosheri. Ndërkohë, unë po shikoj me kujdes të gjitha kornizat, po prish që bukut janë në pozicion jo të favorshme për të prerë, edhe që bukut që nuk janë, dhe të themi, në masin e dorë. Po shikoj, edhe që çibukët që kanë larvat, që të gjithë çibukët, pak a shumë, ti le me larva të senjerit të smosh. Të gjithë çibukëve të tjerë, po ja u heq larvat, edhe bleta, ndërko, qumështin e mbretëreshës që ka vendosur në të çibukë, do të depozitoj në çibukët e tjerë, ose në çibukët e rinjë që do të ndërtoj, sepse nga sot, brenda pak orësh, ajo do të shikoj që nuk kam mbretëresh në kosheri, edhe do të vazhdoj direkt të ndërtoj çibuk të rinj. Për ato çibukët që ajo do të ndërtoj, besoj nuk do jenë të mirë, por do mundohem që të kthehem përsëri pas disa ditësh, që ato çibuk të prish përsëri dhe të le vetëm çibukët që unë kam zgjedhur tashmë. E shikoni se si të gjitha bletët e reja hynë në nukleusin e vogël. Brenda 3-4 ditësh jam i sigurt që këto do të ndërtojnë të gjitha kornizat e vogla të nukleuseve, edhe mbretëresha do të filloj të pjelli ato. I ka vendosur dhe një bukaqe, do të ushqeve çdo dark me nga pak shërbet, sepse nuk besoj se do kem shumë blet fushë për të thithur, për të marrë mjaltë, për të marrë shërbetin, shumë shërbet gjatë natës. Kësaj kushere, herën e kaluar, unë i vendosa katin me 4 korniza të reja, 2 në katin e parë dhe 2 në katin e dytë. Në gjitha 2 korniza me pjellin në katin e dytë, 2 korniza të reja gjysë, të reja jo, njëra ishte ndërtuar dhe njëra gjysë më ndërtuar, të cilën e kishë ndërtuar disi, por si që tash edhe më parë, bleta kur hynë e jetë të rejidis nuk është se punon shumë. Nuk ndërton, nuk mbledh nektar, nuk mbledh shumë polen, sepse ajo mbush barkun me mjalt edhe për ditën e rojitjes. Zakonisht, çdo blet, kur përgatitet për të rojitur, çdo blet mbledh në barkun e saj mjalt të mjaftueshëm për të ngrënë dhe për të mbijetuar 2-3 ditë pa që nevoja të kullosi fare. Sigurohemi që të le vetëm çibukët më të mirë dhe më të favorshëm për të prerë. Unë do të besoj do të rikthehem pas 3 ditësh në këtë koshere për të prishur çibukët që ato do të ndërtojnë nga dita e sotme. Por do të kthehem sepse sipas asaj që unë shoh, larvat e mbretëreshave janë diku tek 3-4 ditë. Mbretëresha do diku të 16 ditë të dali, kështu që unë do kthehem të kjo kosheri
pas 9 ditësh. Nga dita e sotme, për t'i prerë çipukët, një nga një dhe për t'i vendosur në nukleuset e vegjël. Bletët që do të vendosë në nukleuset e vegjël, do jenë bletët e nukleusit me 6 koriza. Do të lejë gjithashtu bletë në nukleus, mjaftueshëm për një kornizë, besoj, edhe do të vendosë edhe një çimbuk në të. Edhe mbretëreshën e vjetër do ta vrasë për fatkeq. Në vitin e kaluar, këtë mbretëresh, nga kjo mbretëresh bëra vetëm dy ndarje. Edhe ka marrë diku tek 7 apo 8 kg mjaltë.